Kanë filluar punimet për rehabilitimin e mureve të kalasën Novobërdës, një vjet e gjysmë pasi që fasada e këtyre mureve ishte rënuar. Zyrtar të Institutit për Mbrojtje të Monumenteve dhe ata të Institutit Arkeologjik të Kosovës rrëfejnë për punët që janë duke bërë në këtë fazë fillestare. Thonë se do të bëhet rikonservimi i kësaj kalaje me material autentik dhe se pamja saj do të jetë originale e pandryshueshme. Fundi i dimrit, në muajt e parë të vitit 2019, ishte ngrohur nga tema që lidheshin me kalane Novobërdës. Që nga 2015-a bëheshin punime në kala, por në vitin 2019, punët e një kompanie nga Serbia shkuan dëm, me që fasada e kalas u qa e ra për tokë, duke shkaktuar debat jo vetëm në lidhje me trashëgëminë, por edhe politikën. Drejtori i Institutit Arkeologjik të Kosovës, Enver Regjaj, bë një përmbledhje të zhvillimeve të ngjarjeve të para më shumë se një viti, duke dhënë detaje se rënja e fasadës u bë për një faktor të pallogaritur mirë nga punëkryerësi e që është klima. Në vitin 2019, prej muajit shkurt, i kemi ato dëmet e para që na kanë ndodhur në kështjell me rënjen e fasadës të gurve që janë konservu vitet 2015-16. Dhe është interesant, për një me u polemizu ose u politizu paka shumë procesi, sepse dëmët janë të evidentume, dhe ka qenë edhe polemika prej shkurtit, vitin 2019, që ato 3-4 mujt e parë që morim ne masa Instituti Arkeologjik, kontaktu me UNESCO, në Ministrin për Kace, njoftume dhe bënëm raportin e dëmëve, shkoj pak me thonë të drejten pa kontrol ajo informata, sepse ne zbatum procedurat institucionale e lajmërum UNESCO-n si udhëheqësi apo zbatusi apo edhe financusi me Këshillin e Evropës. Analizat e llaçit kur kemi intervenuar në UNESCO janë bërë përmes kompanisë punëkryese dhe një laborator amerikan ka qit llaçin në gjendje të rregullt. Mirë po problemi i lidhjes llaçit ka dalë definitivisht pika të shkurta, koha apo klima, momenti kur është vendosur ajo lidhja apo konservimi dhe tani shtruhet pyetja doli që është bërë me qëllim se është bërë me qëllim. Një kompani e servis, unë mendoj që nuk ka pas asnjë qëllim, sepse për sjell punën prej viteve 2015-16, mbi këshyrje kanë qenë ekipa prej UNESCO së caktume e ekspertve prej Kroacisë dhe prej Bosnjës, një ekspert arkeolog që ka qenë nën i kontraktuar prej UNESCO-s. Jemi në fazë të hershme të punimeve, thot arkitektja e Institutit të Kosovës për mbrojtje të monumenteve, Valbona Saliuka, prandaj nuk mund të jepen shumë detaje, por ajo rrëfen se këto punë që filluan më 3 gusht 2020 do të bën si pas planeve për të rehabilituar gjendjen e mureve të dëmtuara në citadelën e kalasë Novobërdës. Fillimisht jemi në fazën fillestare të punimeve për rehabilitimin e gjendjes në kala, e cila ka ndodhur në vitin 2018. Tash pas aprovimit një projekti të ardhur nga kompania projektuese, e cila është projektuese edhe që nga fillimi i 2015-s edhe ka marrë përsipër edhe në vazhdim për me bë projektin për me bë rehabilitimin e gjendjes së krijuar, siç që dëmëve në fasadën e kalasë së Novobërdës. Çfarë prisni të ndodhë më tutje nëse mund të flasim në këtë fazë të hershme për punën dhe cilat janë pritshmëritë? Kjo është faza fillestare e punimeve. Punimet e projekti aprovuar për fillimin e punimeve ka ndodhur në dhjetor, me 3 dhjetor të vitit 2019. Kam pas me fillu fillimisht punimet në shtresën e hidroizolimit në pjesën e epërme të mureve të kalas, mirë po për shkak të kushteve atmosferike, stinës dimrit, nuk ka mund të ndodhë dhe tani kam filluar punimet në heqën e shtresës e hidroizolimit. I pari i arkeologëve thotë se së pari do të kryhet pastrimi ambienteve të dëmtuara nga ngjarjet e fillimit të 2019-s, më pas të njëjtit gur do të shfrytëzohen për të ndërtuar pjesët e nevojshme. Enver Regjaj thekson se këto punë bëhen pa kompenzim material me që është angazhuar e njëjta kompani që ishte nga fillimi. Me sqaru për opinionin kanë fillu punimet për pastrimin, tash jemi në fazën e pastrimit të dëmëve që mund të shihen në areal dhe pas pastrimit të mirë fillt profesional në mbikëqyrje të fillon rikonservimi.
Kështu që kompania që ka kry punë në 2015-16, prape kryen këtë punë, rikonservimin. Puna me mirë u bo që përveç domit, do me thonë në atë fatkesi, UNESCO-ja me kompanin punë kryse arritëm edhe ne, me Ministrinë e Kulturës që ta regulojmë çështjen në marrëveshje që të vazhdohet rikonservimi. Do me thonë, do të punohet rikonservimi, gurt janë të njëjtit, vetëm do të pasrohet edhe puna. Nuk kemi asnjë lloj kompenzimi financiar, është nën garancion në një farë forme me shujt. Puna, kompania që e ka bo atë punë dhe i ka ndodhe rasti, e ka marrë për sipër me shpenzimet e veta të sanoj. Drejtori i Institutit Arkeologjik insiston se për mos kalkulimit të faktorit atmosferik, çdo gjë tjetër është bërë në mënyrë profesionale, sidomos nga ana e UNESCO-s që financon gjithë projektin. Enver Egjaj është i bindur se pamja finale e kalasëve Novobërdës do të jetë origjinale, e jo sikur kanë thënë disa se do të jetë imitim i kalave të tjera nëpër botë. Se nuk është prekt projekti koncept dizajni i pamjes, sepse ka pas edhe këtu është një problem më herët. Kanë thonë po bohat një kështjel, po imiton disa kështjelat e tjera, ato jo të shëthëme, nuk shëndrujnë, objektit do të jetë ashtu si që është pranu prej palës tonë, Ministria Kulturës, gjitha institucionet kemi pas edhe profesorat, her kur është bo prezentimi i konceptit dizajnës që është aprovu prej gjitha institucionet, jo vetëm për Institutit Arkeologjik, dhe do të jetë po ai projekt. Pamja e kështjelës nuk do të ndërën, vetëm do të sanohen muret dheri në atë masë. Çështja e ndrimit në projekt është çështja profesionale e konservimit. Tash kemi rikonservim. Këtu kemi ndërhyrje edhe ajo në vizurën e jashtme, në pamjen e jashtme, asgjë nuk do të ndryshoj prej asaj që është bërë deri në vitin 2019. Në librat shkollorë në Kosovë mësohet se kalaja Novobërdës është ndërtuar në shekuj 13-14, por të dhënat historike për këtë kala datojnë shumë shekuj më herët. Nga zbulimet arkeologjike të bëra nga Instituti Arkeologjik i Kosovës për rreth kësaj kalaje, gjetjet datojnë që nga shekujt 4 e 3 para erës sonë.